Emni jem është Shefket Hukiq. Jam i Peshterit, i Uglës së Nxakut. Majnë bjemnin Hukiq se bjemni më i parë neve, stërgjyshit e tjerve, po konë bjemni Huka. Na si familje jam ardhur në Peshter, edhe rrojt e kem pej Martinajve, plave të Gosis, pej shpis Martinaj. Jom konë, që shedi, une historinë si djali vogël, i cili ka mësum pej gjyshit, stërgjyshit e plesve në Ugull, se vetëm në Ugull kem po Shqip, jo sërbisht, pas bosnjakisht, vetëm shkollën kem mësu gjuhën sërbo-kroate, besa edhe mësust që në kanë dhonë mësimin gjuhën sërbo-kroate, kanë ditë Shqipen se unë konë Sanxakli e dhata. Historia e neve në Ugull që shemi ardhë, është kështu. Pej Martinajve, 3 vllazën. Kjo është Shpangull, 1 vlla Ometën Beran, 1 vlla tjetër në Ugull, Peshter, e tjetri, treti në Bosnë, saksisht në Tuzl, qytetin e Tuzlës. Pej këti në Beran, o shduk familja, pe aty në ati s'ka mo kërkush, në Ugull është pja jone, stërgjyshja maslan Huka e tjerë, edhe në Bosnë ka familje Hukiqën në Tuzl. Kom pas në derë me shku të atë pestën mi vizitu edhe mu njoftu si kushin. Edhe ata e pranojshin se e din historinë se jonë diku pej Shqipnia e Sanxakut, po se kanë ditë saksisht qysh e tek. Emnin Shefket e maj edhe ma kanë dhonë plest një emën historisë shqiptarëve Peshterit. Në men Hysen Huka, luftetari edhe njeri që ka luftu për mbrojtjen e shqiptarizmit edhe Peshterit Novi Pazar, me aqip lyten Shaban Polluzhen, Hysen Huka i ka pas 3 djem. A i në qatë luftë të vra me 3 djem. Njëri prej tyne e ka pas emnin Shefket. Me të emën jetoj edhe unë. Edhe atë histori e përcjell. Edhe bile me knasi. Me knasi plot. Me familjet e me. Jam lindur në Ugull viteve gjatë e nitën. E me i mend plesht kur kanë fol, kom pas 10-11 vjetë, gjyshin me stërgjyshin, thoshin, në duhet përqet djalin, shekun, Shefketin, me këqyr diqka edhe të shesim token e përshkojmë në Kosovë, të Vllaznia. Dhe që djali i ri mu ka interesu çdo fjalë e plesve, bile stërgjyshi ka pas shumë musafir, edhe e ka pas odin veç për musafir, tonës bihorit e anë i knej, edhe kom ne gjithmonë me ta, edhe diqka kom mësu. Qatë histori e majnë ment edhe 72-ën e mi ardhë në Kosovë, në Vitëmëric. 72-ën 11 vjetë i kom pas. Por, kur jo marrë këtu, pak jom kon i quditun. Thoshin plesht po shkojmë të Vllaznia në Kosovë, në Ugull thoshin Shqip, erdhan Vitëmëricën pej vetëm sërbisht të folke. Shqiptar pak, krejt me lezes, musliman, edhe gjuhë sërbe. Se kom pas kullaj mu adaptu, por fal asaj prezencje që kom pas me plesht, me gjallartë, me krejt,
Jam njoftu edhe kemi një pash në pej me shqiptar, edhe dyqysh e përballova qatë situatë. Historia jeme është edhe martesa jeme. Kom jetu shumë edhe kom përshku shumë edhe jashtë Slovenije, ndo shtete tjera, edhe kom mujtë mu martu atëherë ku do, edhe në Bosnë jam konë. Unë jam njeri para lufte, o konë Srebrenicën, Tuzlë, i ka ato vene, i ka po. Por, si Shefket, emni historik që kom menu me boj edhe unë e familjen, edhe me shku mu martu pej Peshtjerit. Jam shku edhe e kom pas halën martu me në fshatin Suhodo, Alibashic. Bjem i Alibashic jam të ardhun ama bashkë shqiptar Kolashimit. E të ardhun në Suhodo. Nona e grus teme, o kone Derveqit, Devreqit, Tutinit, o kone martun për Alibashic. Edhe kur ka ardhë në atë shpi, asë një fjallë sërbisht ka ditë veç Shqip. Nësia jam e o konë, mu martu edhe une për që saj familje. Edhe me vazhdu historinë teme, e rëktimin teme me familje, qysh është drejta e jeme me historinë cilën me di. Në Vitomric, jeta si jeta, bile ndo biseda, tash duhet me thonë edhe këto, gjyshin e kom pas aty, edhe i thosha gjyshit, qyre bre rash, e kam thirë rash gjysh. Unë i njeva kur folet në Google, me arte e vlëznia, me bje token me shit atje. Pse bre bur, unë e këtu, pse kjo jetë është si me konë unë në Kraljev. Rametlia vjesë më vojtje, pse pjesë një t'jem konë përmenç. Sheko, veç ka dalje bëhet mirë, veç ka dalje. Misë të fjale kom kuptu se bëhet mirë, edhe në atë moment e kom marrë vetën, e kom qitë vetës në kry se duhet opet edhe unë e diqka me punu këtu, me ditë se ka dalje ajo jetë vjem ka dalje. Jo më kyç edhe unë e këtu pak, edhe në politik pak edhe kënena, veç tash jom me familje i kom 2 djem, 2 qika, grun, edhe në histori nonën e kom gjallë hala, baben Rametli ka dek veç, baba Ugla e ka pas emnin Mursel, dhe bile kur ma lypim tash në far dokumentit, kur më thirin, edhe kur ma bojnë pytje, emni babes sa Mursel, më zgaboni me shkru Mursel, po Mursel. Edhe do me thonë knasia zot. Nona jame është rrethina e Rozhojës, pej fshatit Gusnic Kallaqi. Kom pas, edhe i kom dajt mirë. 2 hallat e nonës, janë konë dhonë në Shqipni, edhe as njëra sërbisht s'ka ditë. Bile, pe Shqipni e onarë në Starodorën, komuna i Stogut, edhe që draste përshëndesi, familjen Gashi. Edhe nona jame, kur o martu në Ugull, pej Gusnice Kallaqit, pak ka poshqit, veç në Ugull e kam su gjuhën, edhe tash e gjallë 82-3 vjeti ka, edhe Shqipen e ndin originale. Familja jame shkollën e kam kry, edhe të familja jame gjua Shqipe t'i glonë si gjua originale e Tiranës, jo të Kosovës po Tiranës. Qeq original e kanë mësu me knasi, me knasi. Do me thonë, jo mi knaqun, na jem në Kosovë, në Vitomric, na jem të jetu me vllaznit, me historinë tonë, se unë e një vetën, si të mitë,
pashim si familja tash, se na jem me origjinë shqiptare. Bile, unë kajherë po e shprehi një fjalë këtu, muhabete me do shqiptarë, me do vllazën këtu, të ju thonë, mos harroni se shqiptarët e vërtet jetojnë në Peshterë. E ajo vërteta është se shqiptarët e vërtet janë vërtet se e kanë majtë gjuhën, e kanë majtë historinë, adetet, kulturën, pa ndihmë, pa shkolla, pa kujtë. Do me thonë, edhe aty jam i kënaqur me merita që kam me familje, me migjellar, me tona që kemë vo deri tash. Pa une edhe parë, pak thash se i gjetë opet shqiptar do një pash, në peja në e këni, edhe jetën e vazhdojë me shqiptar. E kom pas edhe një histori shumë interesante, një detalj vitëmëricës, gjuhën shqipe, së mësu, gati, edhe bile o konë një mësus i ndjeri, përgjegjaj. Një javë, kur jo marrë unë në 5. klasë, një javë, një orë shqip, veç e mësu në shkollë. Do me thonë, 7 ditë, ose 6 ditë sa shkolla, një javë, një orë kanë pasë. Edhe shumë interesant të konë puna atë orë. Ka ndodhë vetëm me najt une me mësusin shqip, se kanë pasë asë obligim me mësu, asë këta musliman Sanxhakut, asë këta malezesh që kanë jetu, se kanë pasë për detyrë, s'kanë deshën me mësu, bile, më thojshin, por qëka me mësu gjuhën shqipe, neve s'na vjen gjuhën shqipe, ajo gjuhë s'vjen kur ka, s'bon me mësu e qashtu, po une me profen Sefedinin vetë kom mësu, nese une gjuhën shqipe kom ditë edhe si njëri vogël pe Peshterit, po ajo gjuhën shqipe o mësu pe gjyshis, tërgjyshit, migjallarve, babes, edhe kretë Peshteri ka folë shqip. Une, si djali vogël, kur se harroj ku o maja e preftë, nuk. Se stërgjyshi jam më konë edhe pasonik po i matë, une 200 krere dele i kom rujtë, edhe vetëmi mashkull gati i vogli që o linë në shpia në konë une. Maja e preftë edhe do tjera malje nugëll. Pej këtujt, unë e thash edhe parë, jam martu pej Peshterit edhe për qëtë punë, sa ma shpesh pej Kosovë me shku në Peshterën mu. Do me thonë, edhe nëse si kom të mirë të nugëll, ose i kom edhe do me gjellar, atëherë më detyron edhe me shku edhe të Baballaku. Do me thonë, ajo është edhe lidhe. Shkoj, çdo vjet, shkoj të Baballaku, tash jam konë me dhonën cili jeton në Suedi, tash jam konë nugëll. Por ugla ka ndryshu, ugla në rinia e ka braktis uglën, puna në shtetet e jashtme. Edhe shumë interesant është një punë tash nugëll, qysh shteti ku jetojnë ata, qysh i përkrah ata minimalisht kur qysh. Edhe bile me maj tash edhe lektorin edhe tje lopt edhe s'kanë hesape se çmimet e produkteve që janë kur ka, do me thonë rinia gati krejt e kanë shu, gati ugla e shprast, jam konë të hanet e Aslan Hukes, ala jam gjallë, i kom pa, stërgjyshi jam, thasha dhe ma pare ka pas një qardak, atëherë o thirë hani, ajo konë veç për musafir, edhe në atë qardak s'ka guzu as një antar familje me hi, vetëm musafir, edhe pej onës Belopojës, ati Sanxhakut, Malizi që është, Merkureve, o konë tregun Karajuka i bunare, vishin,
se shesin molla e dardha e qëso sene, ato sene kanë bi, ka belopoja ma shumë se në peshter s'ka pas atër. Edhe çdo musafir cili ka përshku, ka maja e preft në ugull, edhe u këthy natën, so këthy stërgjyshi janë, e ka pas odin, qerdakun edhe kanë flajnë. Historia e ugullës është historia e shqiptarëve zërtet, me thonë tjetër. Kur e marrë në Kosovë, më kanë thonë, kur e kanë shqip edhe njerë për meni stërgjyshi kur kanë folë, duhet me shqip që toke me shku në Kosovë të vllazni. Edhe knasia ja me u konë 10-11 veçar. E kom ditë historinë. Historinë tjetër, e stërgjyshit e din se thasha dhe ma parë është pej Martinaj. Nëse largosinjës. Historia Martinajve Shqipnis. Dhe me thonë një veten edhe një Shqipnis si nonën tamë. Se jom shqiptar. Dhe me thonë çdo shqiptar e ka nonën e vetë. Edhe për mua është Shqipnia nonën e vetë. Kosova është vendi jam ku jetoj, ku njihen e mirë me shqiptar, edhe ku jetën teme menoj me bo edhe fëmijaja, fëmit, edhe në gjellarë edhe tënë. Se shumë interesant të një punë, unë e di edhe jashtë kur shkon njëri i merë do pare, ose diçka bon me ta, ose ndërta. Po Kosova duhet tek tash me përparu pak, inshallah këto gjenerata të reja i krynë do punë, edhe që shokon 72-ën kur jam konë Vitomeric më zë më keq, por vetë po thome njeva gjyshin tha sheko bojet mirë, edhe unë e dita që më ka thonë edhe jo bojet mirë u bo. Edhe jetoj si çdo shqiptarin të thotë. Shumë interesant. Se unë e kur jo marrë në Vitomeric, as malezes, as muslimanës më kanë thirrë bashkë. Po, shqiptarë, shumë interesant. Ose e kanë ditë se nuk edhe jo shqiptar. E kanë ditë vërtetën. Edhe vetën, kur se kom, normal, unë e boshnjak që jam as. Po, mundi me thonë, lirisht, as një Sanxhakli boshnjak që është. Tash përdori që atëm se e di. Po, mu më kanë thirrë gjithmonë shqiptar. Edhe kur jam marrë, bile më thoshin, të tjera punë, pak me në qmu, adish. Që i kanë thirrë shqiptar, jo shogali, jo anet, po, se kom marrë, parasysh. Unë e kom jetu jetën teme, e kom ditë kone kom që shjom, kush jom. Edhe bile, unë e jom marrë dhe me politikë, unë jam vetëm i burgosur i politikë i Sanxhakut në Kosovë në kohën 92-ën, ato dëshmi kom burgun e PS, i vetëm Sanxhakli që edhe 5 vjetë, 10 vjetë dhe më kanë dhonë mu që ka interesu se mu më ka interesu Kosova më shliru. Edhe për atë punë kom punu, edhe pej 90-ën dherë 2000-ën. 2000-ën o konë një situatë interesante në Vitomeric, pas lufte, se më duhet në më bu kryetari i fshatit, 8.000 banor. Edhe u qunë edhe tënë shqiptarët edhe parti shqiptare, edhe vetë shafketi me konë edhe unë jam konë u theqi fshatit edhe kom ndërtu Vitomericën e djegu pas lufte edhe me ndima edhe. Pa në Vitomeric kur kemi ardhë këtu 72-ën, e kem blen një shpipe një malezete s'ka pas burë, po jetoj ke djali i saj në Beograd. 3 hektar tokë. Një shtëpi si që unë konë shtëpi pej Qerpiqit. Pej Qerpiqit. Një dhomë 2. Tanë që Rametli baba jemë konë edhe mjeshtash. Ka dalë e kem gjenu ka një dhomë 2. Tanë që të rritë familja të da vllaznia një e kem da edhe 3 hektar tokën 3 hise, se 3 vllazë nuk konë, gjithë të cili e ka marru shpinë e vetë. Tash edhe thmit tyne edhe të kanë marru shpijat vetë, dhe me thonë,
jemi, është një pyetje shumë interesante, e di se Vitomiri sa o thirë Malla Moskva. Edhe bile kur e marrë të unë s'kom dita që ka Moskva. Beshteri s'kom dita që ka Moskva, tanë shikon kuptu Malla Moskva, edhe knojshë. Po thash, Malla Moskva hajtë kur e kuptova që atë sen, e disha se s'ka gjë për asaj pune, edhe vjen koha me konë Veliko Kosovo, ose Kosova jame, edhe u bo ajo punë. Me jetën, me primën të mija që kom mujtë me bo, për që shpetë. Unë i kom 2 vajza e 2 djemë. Fëmija kanë kry fakultet. Në e kom martum tash, një djarë martum edhe një qikë. Ajo në Suedi, e kom Londrin Dobrush, ka lind, po është e krajinës Senicës, Bjani Karishik, edhe së në gjakli i vërtet edhe atë. Djemë që punojnë në pej, qika në pej, une në pej, tonë në pej, në Kosovë. Shkon jeta ka dalje me knasi, me zemër, me jetë. Ndërgjysh jem, ako njeri me që ka pa shumë musafir edhe ka i musafir ka herë jam bike diqka, ose... një detalj është interesant. Unë jam duhan gji vjetër. Edhe pej 7-8 vjetë ja kom njës duhan. Edhe, po ja u tregoj një të vërtetën. S'ka pas kush me më nalë duhonin Nugëll edhe në Peshterë, se e kish vrasë të rgjyshja. Në Pleqni, e dike se nona jeme, ose baba jem, i bëtëqin pak mos me dhonë cigare. Po, aje e gjeti një metod tjetër. Ja pishin do, po mdu këtë kënd, Turqis, kush o ardhë di. Edhe aje qitë këtë cigaret këtu, gjithmon një gjep i vogël këtu. Edhe rike jashtë në shake, shekom, mu më kanë thejtë shekom. Paja shekom. Për qafoj tërgjyshin. Lanë e kanë thejtë. Edhe e kom su atë sistemin. Për qafoj tërgjyshin me dorët, 3-4 copa i morsha, edhe në gjep e shkojsha mirujt në vend edhe s'kan hetu as nona, as baba, as përkush. Do me thonë e kom pas tërgjyshin original. Edhe sot se kom këtu të cigarën, për hatër tërgjyshit. Pa Nugëll veshja shumë interesante, qakshire ka pas, qakshiret jo në konë përdorën, kapuqi bardh, shalat, normal, pa shal s'ki mujtë, s'kan dalë kur ka, pa shal, pa kapuq bardh. Edhe qakshira si. Në thash, gratë si gratë, duhet. Ma vonë jë ndalë në modë, do dimia, do i bajshin vetë. Unë e di së tërgjysha jam me dathajve, e ka majtë veshën si shqiptare e Shqipnis. Boshqa u konë për para e kuqë, ato të bardha dheri këtu, qërapet zeza dheri këtu. Original shqiptare e Shqipnis. Edhe gjithmonë me borsin kuq, edhe për mas me ato, me lidhë, edhe qashtu edhe këtë.